Kryetari i Partisë Demokratike njëherë a zgjedhë kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha ka zgjedhur rrjetin social Facebook për të përçuar një mesazh urimi në 22 vjetorin e krijimit të forcës politike që ai drejton, që për krijimin të saj. Sot kremtojmë 22 vjetorin e themelimit të Partisë Demokratike. Po bëhesha gati të shkruaje një status për këtë ngjarje, dhe më erdhi në mend ajo natë ftohtë e 11 vjetorit të vitit 90, kur së bashku me një grup studentësh dhe intelektualësh, Azem Hajdarin, Gramoz Pashkon e të tjerë, diskutuam dhe vendosëm themelimin e pluralizmit politik, një hera zi edhe PD-n, si forca e parë opozitare e vërtet e vendit, shkruan kreu i PD-s në adresën e Facebook të hapur vetëm pak ditë më parë. Duke e konsideruar themelimin e PD-s si ditën e shpëtimit dhe të shpresës së madhe, Berisha thekson se ajo ishte dita e rivindjes së vërtet të dytë kombëtare, sepse Partia Demokratike u themelua si parti e lirive dhe të drejtave njerëzore në vendin ku ato ishin të ndaluara me kushtetut. Aso kohë ky vizion duke i thjesht një utopi, pasi vendi kishte përjetuar izolimin më të thellë, mjerimin më të madh. Shqiptarët jashtë Shqipërisë në rajon përjetonin pushtimin më të egër, por sot pas 22 vitesh, ëndra e tyre e një shoqërie të lirë, e shqiptarëve të lirë kudo që ata jetojnë, e antarësimit në NATO është bërë e vërtet. Kam bindjen se nuk do të vonoj së është ndërruari në realitet, edhe shembja e murit të bllokimit dhe avancimit të madh të integrimit evropian, deklaroi Berisha. I menjëhershëm ka qenë reagimi i rivalit dhe opozitarit të tij Edi Rama, i cili shkrua në faqen sociale në Twitter: 22 vjet përpara PD ishte shpresa, sot është gënjimi. Në 2013-ën, Partia Socialiste në qeverisje për të rindur Shqipërinë, PD në opozitë për të rilindur vetë.